Përshëndetje miq dhe mirë se po takohemi sërish këtu në këtë emisionin Kuzhina Jon. Jemi pra këtu në shkollën Abdyl Frashi. S'kemi ardhur kësaj herë për të mësuar, por për të ngrënë dhe për të gatuar bashkë me nxënësit që ishin secili më i mirë se tjetri, secili më i zoti se tjetri. Do të përgatitet kifle dhe pizza. Pra bëjnë kiflet edhe pa veze, pa kose, pa gjona të tjera. Në zakonisht kur shkoj me realizu emisionin e pak ju ndimoj, po në këtë rast unë dorëzohem. Nuk dua të përzihem me mjeshtrit e punës. Tavolina tjetër e përgatitjes së picave. Pra tash janë picat e gatshme për pjekje. Pra Renesa po i sjell picat për furrë, janë të gatshme.